motrën, sidomos das. Motrën e kam gjithçka. Të voglën apo të madhen? Ajo është sa vjet i ka? 26. Ajo është për mua nona jam, gjithçka është për mua, ajo gjithçka. Edhe jeni rrit bash. Ekstrem, ekstrem jeni atlet. Se ni veç një vjet kena diferencë. Veç një vjet kena diferencë. Kuçnik, të thaç knaçni. A është martu më? Martu ne, sa shka martu. E kam një një. O, zot, sa është i lezatëshëm, po je omël. O, Allah. Të rujtë zoti, rujtë zoti.